Qa tha, qa tha? Ich will das Geld haben. 20.000 Euro, du gibst mir. Hast verstanden? Ich will morgen das Geld haben. Hör zu. Habibi, morgen Hör zu. das Geld will ich haben. Hör zu. Fizike ku kanë arritur të grabisin rreth 40 euro. E sipas Po çka do një me vjedh në atë Kosovë pas 40 euro, ës drola. Kalon arrati dhe po kërkohet nga autoriteti. E pas arrestimit, policia ka kryer bastisje në shtëpitë e dyshuarve. Qyre, qyre. Ka gjetur një armë zjarri që dyshohet se është përdorur Problemi, që të vënë njëkë njerëzit, policia se kum ditë. Që është më kuptu mua, që 3-4 netë, s'ku mujtë me flejnë në gjumë. Tu menu, tu tut, mos më vjen ai kush në banesë. Pe di, Pe di. Problem është edhe për ty vëllai. I që sholla na i bën halal do. A mund ta lexoj? Mund të lexojmë ja? Që së mundeni, si që kënë shtëpi e tani? Sa është e drejtë kjo gjë? Jeta se e drejtë, jeta se e drejtë. O, ko me ko keq që jeni, po. Eshti vetëm mami. Eshti vetëm mami, se ko me ti kokë. Nesër thira apet Alban. Që si bën pasaportat, shtrëngoj shtrafat për borg. E, ku shkon? Prit se kam diçka për ty. Hon që të pesë, a buk si kërë zaif të burr. Moj se nështë të vynë me blej sapuna për borg. Që lenga reci. Nuk kthejna për Kosovën e. U Dordan. Nuk kthejna në. Kry, sultan, nuk kry. Nuk kthejna në pa e vrë. Nuk kthejna pa janë nxirë këtë shpirtin solës. Nuk kthejna pa uak me për anitën. Për anitën.